Ditë vendimtare këto për rrugën tonë drejt integrimit evropian është reporteri A2CNN Klementina Cenkollari, e cila është në Luksemburg për të ndjekur të gjitha këto zhvillime. Klementina, kur pritet që ministrat e jashtëm të Unionit të diskutojnë mbrë zgjerimin konkretisht për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut? Po, Alba, rreth orës 11:15 minuta do të jetë koha kur ministrat e jashtëm të vendeve të Bashkimit Evropian do të diskutojnë për zgjerimin dhe në më së pari diskutimet do të referohen Shqipërisë dhe më pas do të jenë diskutimet për Maqedoninë e Veriut. Megjithatë, një parathonë se si do të jetë qëndrimi i shteteve anëtare në diskutimet e ministrave të jashtëm është bërë tashmë i qartë përmes komenteve që ministrat e jashtëm kanë dhënë për gazetarët që për orës 8 të mëngjesit këtu në Luksemburg. Holanda edhe njëherë është shfaqur në një qëndrim skeptik sa i përket procesit të zgjerimit. Edhe pse ishte parashikuar që ministri i jashtëm Stef Blok të mos ishte sot, ai në fakt është shfaqur rreth orës 8:30 për të bërë pjesë e diskutimeve dhe është shprehur se si për Shqipërinë ashtu edhe për Maqedoninë e Veriut, Holanda mendon se vendet duhet të vlerësohen në bazë të meritave. Ai tha se Shqipëria duhet të tregoj ende më shumë progres, ndërsa për Maqedoninë e Veriut, ministri i jashtëm tha se duhet të miratoj ligjin për një prokurori të pavarur. Një tjetër qëndrim ka ardhur dhe diametralisht ndryshe nga shteti Gjerman përmes ministrit të jashtëm Heiko Maas, i cili në përgjigje të A2CNN tha se qëndrimi gjermanisë është i qartë si kristali, tha ai, se duhen hapur negociatat me të dyja vendet, me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhe se mbështet Gjermania zgjerimin e Bashkimit Evropian dhe në tërësi pikërisht përfshirjen e Ballkanit Perëndimor në Union. Me të njëjtin qëndrim për hapjes së negociatave u shfaq edhe ministria e jashtme e Finlandës, ku gjithashtu në përgjigje të pyetjes së A2CNN nëse Franca në diskutimet e ambasadorëve të vendeve të Bashkimit Evropian ishte shprehur kundër hapjes së negociatave për dy vendet, ajo tha se nuk do donte të ishte paragjykuese, por njëkohësisht theksoi mbështetjen që Bashkimi Evropian ka pra për të dyja vendet dhe se tashmë sipas saj është koha që Brukseli të tregojë dhe të mbajë premtimet që ka dhënë për të dyja vendet. Mbetet tashmë për të parë në fakt në nisje të diskutimeve qëndrimi, edhe pse Franca deri më tani është shprehur mjaft skeptike, kujtojmë edhe qëndrimet e presidentit Macron i cili thotë se përpara zgjerimit Bashkimi Evropian duhet të rinovohet brenda saj. Klementina, unë të falenderoj për raportimin e këtij mëngjesi, do të kemi komunikime të tjera bashkëgjatë ditës, le të presim për qëndrimet që do të kenë sot ministrat e jashtëm të vendeve të BE-s dhe ndoshta për lajme të mira dhe sinjale që vijnë në adresë të Shqipërisë.